të them diçka me lidhje me këtë. Tani presupozoj që lëkura është organi më i madh. Dhe normalisht po ta vini re secili individ është unik, nga mënyra e gjurmëve që ka, shenjës e gishtave, dhe ndërtimi i palmave të duarve është unik. Kjo tregon që lëkura në tërsi është individuale, është e veçantë. Pra ka një vulë caktuar. Dhe prishja e kësaj vulës, po flas me teori. Nga mjekësore. Jo nga mjekësore, flas nga ana energjive. Okej. Prishja e kësaj vendosje, po. Vendosja e një tatuazhi në një famyrë është portal. Është një portal që prish të tërsinë e energjisë. Dhe ka shumë rëndësi tatuazhi që ti zgjedh. Në që ti e zgjedh një tatuazh të caktuar, ajo do të ndikojë jo vetëm në tërsinë e mënyrës se si ti e percepton dhe emeton energjinë, po mënyrën se çfarë fut brenda vetes. Si e zgjodhi ti doktoresha tatuazhin për shkak? Do të thosë për vetë. Tash si gjë më e keqe, më keqe më shumë është trëndafili. Çfarë bëre? Çfarë bëre? Trëndafili. Unë më pëlqen jo i kuq, është i zi. Trëndafili. Ti bëre trëndafil. Trëndafil. Domethënë është ideja këtu që. Ku e bëre? Tash nuk ka rëndësi. Po e kam gjithë. Tek pjesa e dekoltes. Po der aty, natën. Okej. Se kush kurin din informacione para fragjish. Po, shef Instagram. Aha. Ideja është që dhe pse aty? Pse aty? Duhet të bësh një tatuazh i cili, mendoj unë, nëse ti vërtet e ke të fiksuar për ta bërë, i cili të jetë pozitiv. Pra mos të jetë se vëmë bëjnë kafka, vëmë bëjnë gjëra që janë komplet si të shkëputur. Do të shpjegoj ato gjëra. Sepse janë, domethënë janë sillin energji shumë negative, do të thosh. Unë kam dëgjuar që më parë i përdorin imazhet për marrjen